Shefa e lov. Si jeni, jeni mirë. Qyshja e mirë. Mirë, falemderit. Sot mirë. Super. Dita e mirë sot. Ekstra. Qa e kryesoria. A jam bo gati pijet apo jo? Mu kam bo pijet gati. Okej. A e lov sot a jo? Jo. Po shkon puna mirë? Po shkon kejt mirë. Po ti vendosin që... Okej, që sjelmi. Musafir të parë, sot kam knacin, i kam dyshen. Si e si kalon. Lumin edhe Viganin Kreos. Përshëndetje edhe mi se keni arën samër një kafe me Labin. Falënderit për ftesën, mirë se ju kena gjetë. U knaqëm. Çka është mbi gjitha, u duhet një respekt shumë të madh për juve që prej Prishtinës ekstra për samër një kafe me Labin keni arën. Falënderit shumë, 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 jam shumë i njës. Qëtë mund duhet me ardhë. Ja për të një për kanë. Okej, po thuj që vera për ju ka fillu, dhe ashtë e nëzit. E nëzit me kong, me mbromje, me koncerte, me aktivitete, ka po shkoni, bom po bëni, kështu që, po u mundova me rima pas të më shkon, që ku njëri që i shkon me po rima. Ja, mire bona, mire bona. Deri diko, deri diko. Vera ka fillu, për juve, e nëzit këgja shumë. Para prakesh, para se mi fillu të sezona e verës të këmëramit e të këto, a keni mujt me pushu për veti mi mbush bateriat për sezon? Po që kjo është, nështë ta vera e 7 ose e 8 që e kena gjithë mund njëjta, dhe nështë e dina që është intenzive, e dina që non stop kena me kon rrugës në time, kena me pas mëramje, natën dhe rivun, e tash edhe jena bogati, që pak ma herës që jena bogati që kena me pas një verë të fështirë, edhe mentalisht jena ma të pregaditun, se adin me vjetë të e mësën. Zakonisht e bujna një avë para sezonës dhe 10 ditë mas sezonës që atër ka shtatori. Qatë një avë shumë para sezonës, a mujtë të ta më në kështu mirë në përshu? Po, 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 vish me nëllë telefonin, vish me najtë me këshu detin, mos me menu, kur gjë. Aq më e mirë është ky vetë po mdoket kur e keni ofër edhe dikën, dhe ju bën hizmet pak ma shumë, për para vite, vite më hershëm, shkëshit vetë në deti, a e kom këto me vesh, a se kom këto me vesh, a e kom të hekorez, a se kom të hekorez, a se keni, ndështë ta, pak më të letë, një letësim më të madhe keni. Ta shë në ka ardhë kua që e kena dikën e njëtë, normal, unë jëmë i feju, më lumë i martu, ta shë ka edhe djallin, edhe normal ka ndru jeta për neve, edhe dyqysh që kjo puna që e bojmë tash edhe ka edhe ma shumë kena motiv me punu se pedin për kom për bojmë atën. E kena dhe dikon përgjësi, kena dhe përgjësi tjera se za ma erët e s'na ka një për shemull edhe. A i ki marrë paret për i vramis po, hajtë mëse po dajtë se në që në viti. Po që ajo që kena doli, kena arë gjus, kena menu për qëka tash ndryshe për menojmë. Tash, a me doli, a më prejtë se kom diko të shvija, prejtë se dura me menu. Edhe po punojmë edhe kong ma shumë, klipe, pi rrina ma shumë gati, zëma për para nuk e kena bo qaq strikt që o duft, a vedim, nështë anë ka ecë një sezon, s'na ka një, s'kena bo eqë për qef. Ma shumë o kom për qef. Për qef ma shumë. Ata zi qysh punojme obligimet. O bo punë. Ka në ardhë dhe... Mas sezonës, për fundën sezona, ku është ajo dhe diqi i Kreosave? Ku janë? Zakon e shkojmë në deti, që të vetë nështë ta akon plan greqime, shku si më konë kërë. Në Turqi zakon e shtu e bojna plan adin, si krejt në shqiptar që e dina që atje kena me shku, ose në lëqenë, ose dikon në Shqipni, ose... E dina që kalojnë në mire dhe... Po veç, na Kosovarë të kena shumë një send interesant, se unë e përmendi djavë për javë në emision, po e thëmë që a shkum honë me pushu, po orë rapet në që nuk e njërëm që në adeti. Qashtosht, a nështë ta se kena si nostalgji prej kure nga konë të vogël krejt atë, a nështë ta dhe si popull nga gjithshysh e dina që zdina të rekë që këtë. Zakonish neve edhe përna bjerë me knu në që 6-7 herë bile gjatë verës e që atër për shfrytëzojna dhe për shumë që tash një tërvisë si të kryjnë orë, ko me hi mu lavili, pa e provu një erë. A ja, për me të gjiru të u lavili. Për bërë muskuj për me të gjiru. Kështu, dyshja juj, sare që të vini në lëqenë edhe faktikisht edhe deni para publikut, për po mendojnë, mëra mja e parë që fillan, a ju bjen men gjithmon hera e parë? Kur keni orë për herën e parë me për mu? Në qenë, jem të menun kur kene orë, s'pun kujtohet, qa shmoti është. Po, më t'i povesh, do me dojnë, ku gjujen një gjdo verë, po, do me dojnë, sare që filloni nostalgjin, do me dojnë, sare që filloni koncertin e parë, ju bjen nërmen ku kujtë koncert e parë, kur jena kona, e kene qatë një gjithë, qatë nostalgjin. Kujtohen ato, për që ato, kujtohen ato momente, është, për një me fillimi i karierës tonë, ku shumë i papritun, se na si për hobi a kena njësë, dhe normal që tash na kujtohen adin koncertet e para, performancët e para ku i kena majtë edhe
Zakonisht tu më lëshën gjithë i përmenim për shambull koncertet, atë kujtohet që atë vjetë që shtu që shkena galu, atë kujtohet që atë vjetë. Gjitho vend që i shkojnë, ose për shambull Qena, në Prishtina, në Ferizaj, ku do që jena, do më thonë që e kena mramin, shpesh i përmenim, a vidin, vjetë jena konën që të vend, kena galu që shtu, si vjetë jena, a vidin. Plus jena më nëllë me në qizu paka shumë diçka. Pi koncertër, mi pas për... Mi pas në arkive, ne. Po dhe mi pas ma vonë zdjet që a borë në to, që anë adhe. Jo, vish një sekund veganit kështu, ama mirë me punu për tjerë ta për veti. Êshtë e pështirë kjo. Dallon, është shumë interesant se dallon, se për shamull, kur nisë njëre me punu për dikon tjetër, nuk më dishë me thonë. Duhesh me pas përgjësimat pale. Jo, po, normal, po ti atë nisësh me punu për dikon tjetër, nisësh të ashti mundosh ato specifikat e që atë artistit mi marë parasysh, edhe qka mundet me nejt, qfar muzike mundet atë me i pas, me shku për shtati që atë personi. A kur punon për vete, ti qysh shumë ma kritikje, o shumë interesant. Se nështë ta për vete ti, nështë vetën lyp hala me njoftë, a dikon tjetër veç e një, edhe në për shamëll, edhe në ndryshe është e vetën pe i perspektive së tonë, ndryshe që dikush tjetër. Nuk është dikush ty të një ma misë të vetën, apo kuptën. Kështu që ti vetë vetës do në mi jepë. Shumë a fështirë me vendosë që kam për vetën, apo kuptën. Se da përshamu i bëj 2-3 demo e nuk di që ka cilën e këshim zgjedha. Dhe kena qa shumë opcionës ose nuk din cilën me zgjedhë se lypë gjithë mund maksimum për vetën. Shumë dalën ajo. Do me thonë ma letë për tjerë këta. Po sësht, nuk e një jo, me s'me me thonë që është ma letë, se edhe për tjerë të ashti, zdojnë me bëgjë qka, shkele shko, se në fund delem në jetë, atë në ty, ki qef. Ki qef, më mundu me... Po dalën, dalën, s'u di, është shumë... Ok, nuk ka kongë dhe me thonë që nuk keni bo, edhe që nuk kombet në kujtesë, edhe sidomos dhe me thonë, është e bukur këtë periudën e fundit, sidomos periudën e fundit, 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 që s'kat, a, mi arru dikuj ditin një, jamon hajde këzu arrurime për hajë. Kështë që, është gjë e bukur kur faktikisht mbet në kujtes dhe me thonë edhe tekstet e kongëve. Tekstet e kongëve edhe i përmeni dhe me thonë qa kompije, shumë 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 dhe me thonë halosët e kësaj dite dhe me thonë, po kje fundit që si do mësë qka të bëhet, hajde urime o ishë martu filoni, hajde më në këzu arrurime për hajë, urime të lindja, hajde më në këzu arrurime për hajë, e bona qëto, hajde më në urime për hajë. Me qëllëm edhe mënohë mi bo qështu tekste që me metë në kujtimet njerëzve, përshamu qatë kohë kërë okonë hitë konga, kujtimet të të në më kujtu me kongë tonën, apo kuptonë se që atojnë, kujtimet jenë që ato që të mesin. Zakonisht na gjithë mënumë, se e shë për shemull, se është diqysh të na në rap, sidomos, po më doke të në ketë muzikën, një kongë nëse e të mirë, ketë mënumë në repera me bota një qasit stili. Na gjithë jena mënumë me i kësasaj, me bo diçka ndryshe. Se në kondë edhe me meti veçantë. A vedin me dalu pi tjerve, që ajo nështë adhe nga ka... Na i ka bo tekstet ma të veçanta, se tekstet jena mënu temat e tekstet me dalu, ndo me thonë, jom, zakonisht, nuk po thëm kejt repjera, po plët repjera kanë, unë jom maj forti, ti nuk je, unë jom maj forti. Nuk e që se bojmë edhe na ashtu, po për shemu klipe që a i kena bo, jena mënu gjithë me konë ma të veçanta, me dalu pi repjera dhe tjerë. Oshtë edhe diçka që për shemu repjera tjerë, e kumë vrejt kështu, edhe jashtë, po edhe këtu ta që ka njësë me fol diçka për sene shumë personale, shohen me zveti, folin për njëni tjetrin. A për shumë, publiku nuk ju intereson shumë, a din, ma mire me bo diqka që është njetën e të nëtë përdiqme. Pse për shumë që e përmene, hajtë gëzuar unime për hajrë për jetë, atë kongë më në shumë në rastet të ndryshme. Sa erë fest, qa do, qa jo, qa është? Pasaj, që kam kalon për shtypje të këtekste, ku është 100% reale, kur vim për jashtet edhe zdu me flejtë në tokë. Qëshirë. Qëkojna në hotel, qëshirë. Po që ato që e bashkë edhe ma herë se... Shumë reale dhe me tonë, ku herë të ku... Êshtë diqka që e këto... Na mundon me bot tekste kongë, me tema që njerës për shemull me gjithë vetën, me njerës se gjithë kujna i ka ndohet kejtë kena kushëri jashtë, nuk po thëmë tash na pak e kena... E kena rritë me bo ma komi... Onën komite. Normal, ajo të prodhë pak për më bo ma komike, për nuk është kjo... Si nuk e kena cekë sikur veti e keqe, po... Është realiteti, a vëllim? Edhe miro me kesh, njerët me kesh edhe me vetën pak, a vëllim? Mos me marrë qa seriosisht jetën, se... Muzika dhe ke punit dhe në shtimu një mirë. Pa, po dhe? Bashpunime keni pas, dhe me thonë edhe faktikisht, dhe me thonë në trend, ko në fundit, dhe me thonë nuk një në kur gjithë tjetër për pas bashpunimeve, dhe me thonë gjithë tjetër bashpunime, a keni në plan në bashpunim tjetër tash? Kena pas vitë në galium, me Florin, me Elvanë në bashpunime, kështu që qëtë vetin ato përvu me
po shkojmë një herë me vet, një kongë po dhëna me lansu vet, e po këshyrim atër qka, dhe nuk është që e kena plan, mi po nuk e përjashtojmë asat. Edhe nuk është që bon plane për shemull, po du sot 6 muaj me bo një bashkëpunim me qatë, ajo ndodhë rastësisht aty për shatë, për shemull jena në studio bashkë dhe diqenë. Ka artista që i bojnë plane dhe menojnë të vishë bashkë për qatë, për fakt na... Na spontanisht si kena bo që ashtë të spontanisht kanë shku ato, kanë rrjedhë shumë spontanisht. Sidomos të dy bashkëpunimet e fundit janë konë shumë spontane. Pikthejemi sezonës verës, pikthejemi më rami me tjuja, qështë gjeni të kalu, ku po njëheni, më Kosovë, Nulqin, Shqipri, Malzi, Macedoni, ku po njëheni ma mirë? Oshë pyke e fështirë dhe më dojë? Nuk është, jo, adin qështë, se për shumë që edhe Nulqin kena orë, mirë po publiku e Nulqinit nuk dalon shumë për publiku të Kosovës, apo se adin qëta njerës që kanë orë për ashtë të Nulqin, vinë edhe në Kosovë, edhe atëre na performojnë për këta këtu edhe performojnë për njëtët në Kosovë. Ose dhe ata njerë që kanë orë këtu, a përdim të dishysh... Që në Shqipënin është ta pak publiku i Shqipënis, dalon për Kosovës, Ulqinit, këtynve, po edhe në Shqipënin e jena perfekt që të verin në masë mirin është ta në erë që ajna konë. Kështu që po kena publik edhe atje dhe po mdoke të rritë kërkesa se dhe që ta është pak o konë problem se kënë këtorë të Kosovës nuk është që kanë shku që ashtë shumë. E që ta është rritë ko gja kërkesa për kësishë kështu që mira. E bukur, e bukur. Nënën tjetër, dhe më thëmë, nënën tjetër, si cili prej artistave dhe prej këngëtarëve dhe ashtë ma shumë, dhe më thëmë, edhe hip-hopit, janë isin me mendu për sezonën e shtatorit. Shtatorit, diskotekat në për diaspor, Kosovë, kështu që, a keni mendu, dhe më thëmë, naj frym të re, naj centri për me bo, për me qenë dhe prezent dhe atje, a keni ndaj mëramje që o bo preqet ashe që me frikë saj datë jeni këtu apo këtu? Datat caktonë, kështu zakonisht caktonë heret, po ta shë shumë heret me folë për shtatore atë në matutje, edhe dishysh kur jem puna për muzikë, nuk është që e kena bo plan për atë sezona po për këtë, edhe na punojmë, një po punojmë edhe... Tash për tash, qa vjen, vjen. Po dhe, njerës, së kry vera. Po dhe në sezona tjetër mirëm me qatë sezon, që ashtu, po mdoket ma mirë gjithë po na dalin, që ashtu se sa me menu, 2 vjetë ma herë. Ma spontanisht një ma kësene, të adin ma letë, nave që jena artistat që i kena temelet tona, i kena publikun tonë. Ta përshamu na kërgjesh mos me qitë qëtë verë, ose shtatore në arshëm, na prapë mujna me majtë koncerte dhe mujna me majtë mramit e mira. Ajo vesh njëse dojmë na me qitë kështu, na për qef, munohë me qitë diqka që pëthu ma hatën men, me punu ma pak, po me punu ma mirë, atë njëse na mujna me qitë ka 20-30 kongë në vetë se cilë. Ama që ato kongë kër dalin, ato ti i banë edhe nuk vinë ato vetë, atë njëse du të mi aprit momentin, atë kur te ki e lëshon që atë moment, atë njëse është, së mërshme po plan. A kini mendu në era, ju ka shku me endja me bu në ajë koncert, kështu të malë? Po i kena pas do ideja, kështu i kena do ideja, po njerë për njerë që shëtu ecë, jena në bërë diskoteka. Po të. Kur si djetë, kena menu me bua në plak, kena menu me bua këtë live, herë do kur kena me bua në shta për qef, po njerë për njerë jena të umarë me diskoteka, klube, të natës. E bukur, edhe kje pjesë është e bukur. Kur faktikisht janë diskotekat për plët, atmosfera për plët, vjen koha ndërshta kur keni me thonë, okej, hajde përbëjmë krejta unplugged, krejt kong të albumit, edhe përbëjmë live, një koncert për qef. Jo, kështu ndërshta me bo biletat e me bo kështu, po me thonë, hajde fri e keni pikërosave, e keni këta. Jo, e kena në plan erë, kur vështë du të mu pritë momenti i duhur, se ajo du të mu bo edhe mirë. Edhe nëse dojnë... Edhe një pregaditje. Pregaditje edhe nëse dojnë a me bo do të pak minoll koncerti që ajna të i bo për shamë, që na shojnë qdo javë njerës për milion me një marë malli pak për neve. Kështu që njerë nuk e kena njetë, më nëllë. Tregam një, unë e di për shamë ju që du të nejtë dhe që du të nejtë inspirojnë për disë qafit. A e shkru një diku, a e mani men? Zdi, unë për para u konë proces, unë e kom nejtë në stop me diqka, në telefon ose diqka, se cëllon ide që më ka ardhë me në kom rujtë. Po. Po tash nuk është mo, zdi, mo nuk është... Zdi, ka ardhë puna që është të nështë atë ti se artist, pjekësh në qatë mas. Qatë mas që... Që une nuk bëj kur gjëtë, vishë kur hinë studio... I thom krejtë.
që ashtu... Aty jem sigur më pasmu shton kohën, e ta shvien shumë... është shumë... automatikisht vjen, aty nuk është diçka që... Ose në kerë kur jena tullë tu, të shojna instrumentala, senen, zirëm, diçka, ma... Nuk o ma përpare e në akun shumë matë... ma aktive në qëtë punë që bëdhët kjo non-stop, ki najtë të shkru ideja, ki pas telefon. Qëtash, për çka po folim, si do instrumentalë, që kjo ullim, se e kena gjithë vetën, pa ka shumë jena pjekë dhe e kry në amenja, nuk e kena problem. Ajo është e faktor, që edhe për para, më kujtojt intervistat e fillimit, të mijat, bashkë me juve, hajtë për çka po folim për shemull, kurse për shemull sot s'ke as pa plan edhe den intervista. Edhe unë për para jëm duft ndoshta më përgatit shumë a shumë me thonë çka e ves, a e ves që to, a e ves që to, kurse sot për shemull që nuk kam nevoj për me mendu se fjalla fjallin që thonë po ta bjen apo... Soma po dhe se eksperienca atë shkon gjithka. Më habitin që thonë. Gjithka shkon ma rjedhë shumë mas nejo, është e vërtet. Kështu, unë e di që na me ndajt edhe shumë gjatë me juve, unë e di që kena që për çka me folë shumë qka, po a ka gjumë a mirë kur gjithë qka plet që kjo ka merë që tu për shamu, ku vjen, një mbrëmje t'jujen, ku përgaditini, denin skin, performonin që atë mbrëmje, këndojnë kong t'juja publiku, unë me folë, flas 24 orë, po a ka gjumë a mirë sa ja e flet ma mirë. Po jeni të mirë se ardhën. E kështu që e di që një kamer ka me qenë edhe ka qenë faktikisht me juve bashkë, është realizu storia, ku kanë qenë bashkë me juve, atmosfera, të në mrekulli, njerëz durt nalt, kongë piknu bashkë me juve, intervista bashkë me juve, me njerë pas përfundimit në dramjes. Pyrojmë asporti që dyve ta keni shëndetin, e ju prifte mbara, e pa që fatë gjithmonë, e ju shkoft, jo vetëm kjo sezon, po edhe sezonat tjera, ju shkoftshin mire mbarë, mos u nalni asë njoni, mos u nalni jo vetëm për veti, po punon edhe për tjerë, sepse edhe ato jo është buka e mirë. Fëndire shumë, fëndire dhe ju. Keni me thonë diçka për krejt ata cilët ju dojnë, ju respektojnë, ju shkojnë. Fëndire shumë për ftesën, gjithë sorë, dvynë, më stanin. Këtu jena një mojito me lovi. Hadi këzuar. Hadi këzuar. Hadi këzuar.